Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirëbërësit. Në syfyr me pejgamberin alayhis salam. Pejgamberi alayhis salam gjithmonë ngrihej në syfyr dhe quante atë drek e bekuar. Kështu në një hadith që transmeton Aisha radhiyallahu anha, thuhet se pejgamberi alayhis salam të ketë thënë: "Na afronive drekën e bekuar, ka për qëllim syfyrin." Dhe ka ndodhur që Aisha radhiyallahu anha të mos ketë çfarë t'i vë përpara veç dy kokra hurme. Pejgamberi alayhis salam I porositë të gjithë një sahabët që të ngrihen në syfyr duke thënë: "Hani syfyr sepse në të ka bereqet." Nesai u transmeton se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mos e lëni ngrenjen e syfyrit nga që është drek e bekuar." Dhe nga Ebu Saidi transmetohet se pejgamberi alayhis salam të ketë thënë: "Syfyri I tërë është bereqet, prandaj mos e lëni atë. Qoftë edhe sikur ndonjëri prej jush të pi edhe një pikë ujë, nga që Allahu xhaleshanuhu dhe me lajket bëjnë salavat, luten dhe dëshirojnë çdo mirë për ata që ngrihen dhe hanë syfyrin." Do ndodh atyre. Transmeton Imam Ahmed dhe ka thënë: "Allahu bën rahmet mbi ata që hanë syfyr." Derisa nga Sahihul Muslim kemi Aisha radhiyallahu anha u pyet për dy persona, njëri prej tyre shpejtonte iftarin dhe vononte syfyrin, kurse tjetri bënte të kundërtën, vononte iftarin dhe shpejtonte syfyrin. Përgjigjja e saj që cili prej tyre shpejton iftarin dhe vonon syfyrin, ju tha: "Ai është Abdullah bin Mesudi." Tha ajo: "Kështu vepronte edhe pejgamberi alayhis salam, pra ka qenë traditë e Resulullahut që të vononte syfyrin." Kjo transmetohet edhe në hadithin e Ebi Derdas radhiyallahu anhu, ku urdhërohet e thuhet: "Bëni syfyr në fund të natës." Pra është mirë të vonohet syfyri. Pejgamberi alayhis salam bënte syfyre, pastaj dilte për të falur namazin e sabah. Kështu në Sunenin e Ahmedit transmetohet nga Bilalit që të ketë thënë: "Shkova te pejgamberi alayhis salam që të thras ezanin për namaz sabah. Ai dëshironte të agjeronte, prandaj pi ujë. Pastaj më dha mua dhe doli që të falej." E kjo ndodhi para sabahut, agimit. Kjo mbështetet edhe me hadithet e Enesit radhiyallahu anhu në Sahihain, ku thuhet: "Vërtet Bilali po e thret ezanin natën pa u gdhir, prandaj hani pini derisa të thras ezani." Ibn Ummi Mektumi dhe Ibn Ummi Mektumi verbër nuk e thriste ezanin derisa nuk I thoshin: "Gdhiu, zbardhi dita." A gdhiu pra zbardhi dita. Koha mes syfyrit dhe namazit është përcaktuar në një hadith që transmetohet nga Zeid ibn Thabiti radhiyallahu anhu, I cili ka thënë: "Hëngrëm syfyr me pejgamberin alayhis salam, pastaj u ngritëm për të falur." Tha Enesi: "Sa kohë kishte kaluar mes dy vakteve të ngrënit dhe faljes?" Ju tha: "Aq sa të këndohen 50 ajete të Kuranit, koha që duhet për të lexuar 50 ajete." Me këtë është përcaktuar dhe koha nga çasti I mbarimit të ngrënit dhe faljes së sabahut, namazit të agimit, e cila sipas mendimit të dietarëve duhet të jetë rreth 18 minuta. Se sa e lëvdueshme është të respektohet kjo kohë, e mësojmë më së miri nga hadithi që vjen, ku citohen fjalët e pejgamberit alayhis salam që ka thënë: "Do të vazhdoj të jetë në haj rrugë të mbar ummeti im përderisa të shpejtoj iftarin dhe të vonoj syfyrin." Pejgamberi alayhis salam gjithashtu ka tërhequr vëmendjen për sekretet dhe të mirat e syfyrit. Në të ka bereqet, siç thamë më parë. Në 2, syfyri është ai që e dallon agjërimin ton nga ai I ehli kitab para periudhës së Muhamedit alayhis salam. Transmetohet në Sahihain nga Amr ibn al-As që pejgamberi alayhis salam të ketë thënë: "Ajo që e dallon agjërimin ton nga ai I ehli kitabëve, pasuesve të librave të shpallur, është ngrënit e syfyrit." Syfyri ndihmon që të agjërohet me lehtë. Kjo argumentohet me thënien e Ibn Abbasit tek Ibn Majah, ku përmendet porosia e pejgamberit ton alayhis salatu wassalam: "Ndihmoni me ngrënien e syfyrit për agjërimin e ditës dhe me gjumin e mesditës për namaz lutjet natës." Në syfyr nuk duhet ngrënë shumë, por të fitohet fadileti dhe bereqeti I syfyrit, qoftë edhe me pak ushqim ose ujë. Për këtë kemi fjalët e pejgamberit në një hadith që transmetohet nga Xhabiri radhiyallahu anhu, në të cilin thuhet: "Ai që dëshiron të agjërojë, le të bëjë syfyr me diçka." Ose hadithi tjetër: "Sa I lëvduar është ai syfyr që e bën besimtari me hurma." Ndërsa në një hadith që transmeton Enesi thuhet: "Bëni syfyr qoftë edhe me pak ujë."